Ok, pas e kemi për cilë, dy super talentet e South Park, intervjisë me një herë pas transmitim mund të gjeni në YouTube, në kanalin tonë zyrtar RTV Ora, të mund të gjeni të gjitha videot e Expulsit, emisionin e plato o pjesët të shkurtra, dhe mi një herë pas bloku të publicitar, jemi gati për pjesën e dytë programit për të bërë më Expuls pjesën, ora gati-gati për shkon afer me snatës, shu që në këtë pjesë të dytë programi do të fësojmë një super djalë të talentuar, i cili me historinë e ti motivuese pak komo parë, bëri të gjitha medet për vete, gjithë publikun shqiptarë, por edhe personaje publik që të reagonin në rjetët tyre sociale. Nuk e dim sa ka ndryshuar rjetët a di, por dim që është bërë shumë viral kohet e fundit nga një boksier në një tiktoker, pra në një tiktoker të famshëm, me live, me personaje të famshëm, si për shumë Rovena Stefa, madje regjia, besa duhet të ketë gati dy video të Klevisit, një me Rovena Stefa dhe një me Stresin, që është ftojmë në studio Klevis Çela nga Vlora. Klevis, mbrëma. Një se vjen program. Oke, Klevis, si e njerë, më në fund pas kaj shumë kohë është në studio në Expulsit, ne kemi kohë dhe që diskutim për të bërë një intervjis, por për shkak të kohës të ndë, kohës time e kushteve të tjera, më në fund, më por, se shohë një shprejë më mirë vonë, se sa kur, si e njerë, si ka shkuar gjithë kjo periudhë, gjithë kjo vëmëndje nga TikTok e të tjera dhe tjera? Po mirë gjitha me life e me TikTok, lufër bjetës. Klevis, unë përmënda që ti para disa kohësh, u bërë i famë shumë me historinë tënde, fillim një shtek Mirella Milori në Mosgaboj, të historia i në të vëklan. Kam respekt për Mirella Milori. Po, pa tjetër, është një nga gazetarët më të mire që ne kemi. Dhe u bërë famë shumë për historinë tënde. Pra, një boksier në kushtet të vështira ekonomike, që ja dilje në fund të ditës. Pra, u bërë një personaj shumë pozitiv për publikun dhe shumë personaje, pra VIP në vëndën tonë, këngëtarë, moderatore, të tjere dhe tjere, reaguan në platformat sociale, por tashmë duke se jetë ajo të ka ndryshuar, të paktën me sa shojëm në social media. Në dhënë po të futësh në TikTok, shef pa fundësisht video të tuat që bëhen meme, si të nga deklaratën që ke thënë të zonë e lirë nga Rianqani, apo live që ke bërë me Stresin, dhe Rovena Stefi, regjia më thoni kur të kemi gati videot, për të bërë dhe një updateim për shikuesit. Qëne gjithë këndryshim kolosal, do e të thënë? Në më thënë nga një histori motivuese në TikToker. Ose provova për t'ik për në Londër, për me boxin këshu ilegalisht dhe më kapën atje në shtetin frances. Më kapën për e të parë nuk me jetë se më vunë Expuls. Expuls, pra ti pas e marë Expuls. E ga marë fix të të në Expulsit. Aha. Ndë të në atë sako i ka prapasa. Okej. Pra, tentuar sërish t'i ke jashtë, prap në Londër? Po, tentuar prap, po punar se kur i ka për e të parë, ishë më futa borgjeve, 4.000 euro borgjë. Për të bërë rrugën e famshme në Londër? Po, ilegalisht në kokë kamionit. Në kokë të kamionit? Okej, ishte... Erra këtu, ndojta prap, prap i ka prap. Por që në Shqipëri, tentuar t'i ke prap? Prap 4.000 euro tjera, 8.000 euro. Thesh qa do bëj, kisha TikTok-un e kisha me 1.000 veta, me 2.000 veta, followersa. Sa followersa ke vajt tani? Tani ka vajt na 123... Kë, 123.000 djegës. Një muaj ka muaj. Një muaj. Në më thëmë, me live që ke bërë, në e farë farënë dolarë dhe bordët që ke marë për tiku në Londër. Po, po i shpaj, vashë, vashë. Do më thëmë, pra, për ju që thoni që rrejtë sociale kishë përdore, ndo një herë edhe mirë përdore në për të nëzirë të ardhëra, kështë që bravo, Klevis. Atëherë, ke ndirë bullizë në rrejtë sociale? I ti e vlo njatë, edhe në njatë të shpesh në zehen, dhe më thënë mërziten, dhe më si ke këtë mardhënje me komentuesit? Jo, mua më ka respektuar gjithma. Nuk të shaj, nuk të komentoj, nuk të ofendoj? Aket, supertar. Të kemë parë në një video me një për producenteve më të një orë këtë fundit, aktorë gjithashtu, Drilon Hoxha. Një video diku të në qëndër, e keni bërë atë videon, që është bërë virale dhe ka marë shumë views në rrjetet sociale. Dë bësh aktorë, gjdo bësh, dë bësh me Drilonin, dë bësh pjesë në një filmi. Do më fusi në film, Drilon. Do të fusi në film, jo në film. Do më fusi në film, po.
Film, pa. Film. Se ne nga juga kemi që këto, ja, kemi me shtuar. Helëm film, aha. Po, që rol do bësh aty? Pa, aty do caktoj Driloni, se Driloni është dora vetë që meret me këto. Vetë regjizor, vetë skenarist, gjitha Driloni i bën. Edhe jam, e kemi, nuk është se e një tani Driloni, kam na 8 vjetë që e janë. E, kuptoj. Erdi momenti, i thash, unë të këtë filmi kam qefë, se unë e kam parë që këtë filmi, ma të regoj një dip. Êshtë vazhdimësia e shkëmbimit. Po, edhe super film, shumë, edhe filmat e tjeri ka super varë. E, kuptoj. A ishtë talent, talent lindë, nuk përsh gjatë rrugës. Êshtë talent i lindur Driloni. Po, me ndonë që është një profesion e kohë modern me kjo punë e TikTokut, me këshu me dhurata që merën i aty me dëgojnë lek njërës, dhe si funksionojnë, se unë se kam kuar kur. Dëgojnë lek njërës, se unë shku këta tani bëjnë sfida me njëri tjetërin. E, do më thënë futën të njërës në live? E, unë ti më thua mua, ajde futemi bashkë bëjmë sfida, e kupton? Ti ke mi që të godasin, me aviona, me raketa, me TikTok Universal, me Luan, këto jam më të mëdhaj, e kupton? TikTok Universal dhe Luani. Pjut godasin njërës se i ke respektuar e zëmë, se i e gifter. Kurse unë s'jam gifter, gifter që e që dhe godet e njërzit, e kupton? E kuptoj. Se ti do vesh tjetë... Do thënë, pra një dhurat që ty të qojnë ato, sa kushton për shumë? Të qojnë një avion, një gjë, një raket, ku dihun, një lule? Të qojnë një, për shumë, të zëkto të mëdhaja, se këto të vogla si di që i ka marrë vesh në për njërzit. Me madhja është Luani dhe TikTok Universal. TikTok Universal, sa e kam vlerën këta? Luani, vetë në për Luani me di që ka marrë vesh nga njerëzit, se unë si jam gifter, të ndaj. 400 dolarë, se varët që ashtë e tje. Në më thënë, nëse njëri ty të dërgonë 400 dolarë, dhe Luani ty automatikisht në logarinë të ndë, të kalojnë të TikTok? 70% i ma të këtoku automatikisht në goditjen, kur vi direkt. A, i mban 70%, mba ka pjesë më të madhe. Mba, po në madhe. 30% të vlerës i mërë tje. Po. Po, si të kanë jetë këto live-et? Po mi, unë jam dhe person që bëjt dënimet, i kam bërë historikisht dënimet. Unë jam qëtë u laze, qasë kam dhërë, kam e 500 mi kova me ujë në koke, jam larë në dete, në ftome, në dimëre, qasë kam bërë. Okej, me që imi të kë sfida që ti ke bërë, për shumë ndjekim videon me stresin, me ndimin e regjisë. Uau! Uau! Edhe tjetërën Klevis Çela! Ta u këta zemrën! Bravo! Uau! Dhe më thënë, dënimi që ty të dha reperi stres, si u bërë njëherë me stresin, më vla nga e gjeta, dhe më thënë? Si nga e gjeta, stresin e kemi shoke, kemi vlavë. Kemi ardhe një shëqërare. Po normal e zbërë. Dhe më thënë, dënimi që ty stresin dha ishte të ruaj e vetlat, që akoma s'ka ndalë mirë me sa shakë. Aha. Po unë dënimi e ti për gjithë. Edhe qa fitove ti nga kjo? Nga kjo fitova 1.000 euro. 1.000 euro? Ma tha vetë të Arkimendi, vlaje. Më kërse i thash gjë unë, e kuptoj. Kje 1.000 euro nga mua, tha, baba. E kuptoj. Mëse se i oqa vetë atë që më tha Arkimendi. Unë do t'i iqa vetë atë se unë, po thjesht e bëra... Vlaje më tha dhe për sembilizim, për këta me kancer, e ke pasysh. Pra ndaj aty më preku dhe i oqa. Mirë, ndjekim pak qaste videon me... Jo, jo, këtu jam, lajë. Një, dy, tre. Pyl gotë jere brënda. Vuqa jara to jere. Bombla gazi, dhe. Ja. Alimat, alimat. Ta rëgoju bombële në gazi ty. Me me, se herë tjetër kë plozim bashkë, ta rëgojtë se qa ka më të bombë. Eq një sekundë, dy sekunda, një, dy, tre, në numëronë. Oke. Dë më thënë, Rovena Stefa, nga një këngëtare që i këndonte magjisë, i këndonte dashurisë, këndonte burrë të martuara unë dashurova, këndonte dasmave, përfundon duke bërë video e Klevis duke nxjerrë gjoksin në TikTok. Nuk është bërë së ke që Rovena, kemi shoqër. 13 vjetë që e njërë, po. Aha. Si është tani, s'ka zë të sotë, po prapë, do më thënë, mësuar me... Po të gjithë bëjnë live, po. E, kuptoj. Të gjithë, na i pari dërë që... Të gjithë për lekë futen, po lërët. E di këtë e që vetëm, që s'futë e për lekë. Ishë një Alek Zvisha, Alla. Alek Zvisha. Ishë atë Alek Zvishën. Tani... Respektem për familje Vishaj, respektem. Pa tjetër. Tani, këtë dënimin për nxjerrjen e gjoksit Rovenës, ja dhe ti? Dënimin për nxjerrjen e gjoksit Rovenës, Stefës, ja dhe ti? Se mbaj më të valaj sa video ka aty kanë dërë. Janë shumë pa fund. Okej. Sa ka që Klevis, do më thënë, ti ke pasur ca përplasje, ca darje televizive në një emision tjetër me një personazh të njohur, i cili është i njohur dhe në emisionin Expuls, njihet si supermashtruesi shqiptar. E kuptove besoj për ka kanë fjalën. Po, ka ardhur Turideli. Unë nuk e di si. Pas ke marrë sonde edhe Turideli, surprizë.
Po, nga që kam parë gjithmonë bashkë, video që dalin TikTok janë gjithmonë bashkë dhe debatoni. Tani unë nuk e kam kuptuar kur të marrdhënien tuaj, kështu që më një herë në studio ftojmë Ledion Muçarakun. Një mrama. Qa ishim do njata? E kupta. Po tiranësit? Tiranësit mirë. Ha, mishë fërges me gjithë mirë janë. E kupta. Interesante. Tani, Ledion, unë pyta pak Klevisin, më tha i Turidelia, pas e më arsante, po qëfar ju lidhë ju të dyve? Dhe më thënë, kush është marrëdhënia që ju keni? Për pos disa përplasjeve që kemi parë në studio televizive, apo në rrjetet sociale. Që marrëdhënia kemi Klevisin? Që të lidhë? Klevis Çela, unë e njofë që vitin 2005, kur gjeta prindit biologjik. Që në 2005 njifin e realisht? Po, 2005, po. Më ka qa... Në lësht e kokës në gjithë rrinë, pra ndaj Thash mirë, pse edhe psiqiatria nuk arriti. Unë dea stërvitje që mashtronte njerëzit. Çfarë kalon ana pyllisotës? Ku ato valla merr mashtron njerëzit, nuk e njeh këtë ditë. E kanë gjën. Në gjak, e kanë si edhe gënjeshi gënjen valla. Te pelencët janë mashtrues përgjithsisht. Dihen botërisht. Oficer me kapele fshatar me dele. Jo të gjithë, jo të gjithë. E kuptoj. Po pjesa më e madhe thua që janë. Pjesa dërmuese po një. Së pari një Klevisi ndë unë e njofë prej vitesh edhe është një ka bajtu një qendrim dinjitos, vetë për faktin e sherit të dhimshëm në 2006 që më ka gjuajtur me gurë në kokë dhe më ka qartë sot e kësaj dite urdo, kam të në Klevisi me gurë, edhe po, po, vajtëm edhe pasi ndenjtëm i gati një mojzë. Po, vete e mashtronë në lagje, ati mashtronë njëzit në lagje. Po i vogë në lishon, 18 vjetë shisha. Po ti qave vetë dhe me gurë? Me gjuajtëre, pa pa shi shmendëre, psi që dri, psi se mojë. Ore, po nuk mashtroj të gjitoni jo vlas. Se të gjitoni ti merr vaj me. Po me gjitoni të fillov të lutem. Iko jashtë gardhi ti dil jashtë. O vlla. Jashtë vlorat. O vlla. Po më në tek gjitoni do të filluar. Më fal, tek gjitoni. Ore, ti vllati ti. Ore, je ti e vlonjat mi të gjitha dhe ke buni, kurse vlonjatet jo të gjithë ose nga të tërë gjithë Shqipëria, duhet po si gënjeve këtë popull nuk do të unë fillova gjithmonë me vlonjat. Jo vetëm vlonjat, jo vlonjat. Sa jo. Dro gjella valla. Po jo ndroj gjellën e kam. Ti thua jam na vlora pastaj. Po na vlor jam, po jam. Po mi pashë fillova me të gënjeve, më fal, më fal. Ti e kurë mashtruse. Po, po po si e shumë kush do të cilon nga të pjellit e mi do. Do ke ka plot vlon. Imagjinoj këtë firma piramidale. Po mirë, firma piramidale ti je. Ne shetë të merresh sepse unë i dola me. Ledion, mendonti që duhet të dalë një ligj që ti mos të dalësh më në televizion? Urdhë? Jo, aspak, po s'pati. Po s'del në televizion, po s'pati si firma piramidale Ledion Muçaraku të gënjejmë së bashku, nuk ka, se ky popull duhet ta gënjesh. Por Klevis Çela është i drejtë, nuk duhet të jesh i drejtë Klevis Çela. Sot ky popull duhet gënjyer. Re më vjen keq dhe shpreh keqardhje Ronaldo, që ti bie pre gjithmonë të ama, se gjoja ish presidenti firmës piramidale. Të mbjedhim se bash. Urdo, po futja, mos bëj nder ora. Mos ja fut njerëz, pse ja fut njerëz? Mos bëj nder ora. Pse s'kërkon ti valla? Ku çka kërkon? S'diu të kërkoj. Kam tur të bash. Un ditë të vjen. Mos bëj kod mos sikur s'kërkon ti. Jo, kam të. Urdo, pse? Ti merr telefon kështu siç është turi derë. Ti merr telefonot, merr telefonot. Të merr orat, para orat merr telefon. Drekat, po ku do hallë? Atë, atë ti hap na një drek ose atë hap na një kafe. Ky sekondë i zgjon. Atë gjot fortë. Ne po çasim se kishte. Po ku shkon se ta ngra veshin, po shoh, turi kali. Çfarë do të fusi në 7 maj tani të djath? Do të la ty pilaf. Të merr telefonin, valla, orat pa orat merr telefon. Po e ka zakon këtë. Thua ti ky do të vi do të japin ai drek në ai dark. Jo se do të hapi ky or kushdo qof. Si përfundim kush e ka? Po varet nga zëmra si e ke zëmra. Ky është vetëm të marri. Nuk paguan asnjëherë. Po fare. E kam për gjunau të paguaj. Po të merr telefon sot as do të jap. Asë do të qira sot, nuk i vete për qira sot, po se i vete që ta zakon. Do të makin, po pse më erdhe me 270 që të vjetë ti më. Ku të vjen ata? Unë do vjen për do dhe makina të shtrenjta, një sekond tani, më dëgjoj një sekond. Do të thon ka njerëz. Se erdha me 270 të vjetë. Si do të vjetë 270? Po çfarë do ti? Dua me le 320. Po unë jam ata që të vimi makinat e tjerëve. Ja një sekond. Po mirë makinën tënde punë madhe. Çela, një sekond. Gigante, turi kalimutit. Ku do më qerasë sot më? Ledion, një sekond, një sekond. Ja se do një sekond, ose fuçi. Sot ku do më qerasë? Sot qerasë unë. He. Pse mos më qerasë? Se vetë do ju av jam nga Vlora. Çfarë do të qerasë? A jemi djem Vlora, ha? Ja jemi, me çfarë do të qerasë unë? Çfarë ket pica drejtësh? Ti javi pica katër speciale. O, o, bo, bo. Ka limuti, të çafsha lavatrisë. Do ti, vetëm gjela duke qerasur unë. Dëgjoj. Dhe një kafe njëra. Po,
E kam për gjuna, ore. Presidenti nuk i paguaj, vetëm ja paguaj. Jesë në tërës. U është presidenti, këj priti javë dorë, falë se e presidenti. Po... Uuu, qa veri këj manë? Vu, pu, pu, pu... E më stresove. Më përmer më telefon 4-5 më gjesi, po. Urgentisht do të lajmërosh gjithmonë psiqiatrin e Vlorës. A man se... Në shkry e i barua... Për Klevisa apo për të? O, po të dy mua, mua të qo të këpesa... Në shmëndi më mërë 5 më gjesi telefon. Në që i qëmëndur? Jo, i qëmëndur, jo, pa duhet gjithmonë. Nuk është i qëmëndur, këj shkry e qëmëndur. Ore, Dion, ore, qa jeti, më vla që mirë një këtë në emision, kjo është mashtrues, dhe më thëmë... Pse e mashtru, se i kam dhe parat njerëzve? Më shpigo se se kemi folu asë... Ore, a e pranove të tani që unë vetëm marë, më dhe... Vetëm marë, se unë i japë, më falë të lutë, ku ka pasu firme piramida... E guptoj... I i pjarle nga 10 milion dhe i mirja... Tani, që me ndonë Muçarak për ardhin e Malumës në Tiranë? Qa është Malumë, më? Po tjë Se pare të falenderoj edhe që jam në pranit dhe të vlonjati që i më kërde. Kusë e dinde a i madhi, a i gjati, që kusë është Maluma, do të atim në. Po, ju bejnë thiri edhe njëherë, pasi jemi në debate sipër, i bejnë thiri edhe njëherë Krye Ministri Gjerasit, e minjëherë shumë gjithmonë të RTV Ora, emisionit të parë të jeni mëneve. Japin, ka vetëm një mërë Krye Ministri e dirama të bejnë thiri e, mos i ullë qmimin e naftës, mos i ullë qmimet e ushqimeve, po këti populli, gjithmonë. Pi gjakun që të doj fort, do më të gjosh një dit, ish presidentin e firmës piramidale nga Vlora e Ledion Muçaraku. Populli do t'a kinjem, do t'i ullin shmim. Në rrasë se, e ngre, në rrasë, pëse të vlema. Ngri shmime të dirama, mos bëj kabim, mos bëj kabim t'ja ullush. Ngri shmime të ullush, po, ngri shmime të ullush. Populli pi gjakun që të doj sa për shumë. Sa arqon për naftën di? Urdo? Unë arqon 2000%, po urit. Po, urit dhe madhe. Të duha më shumë, 50 veta kanë dalë protest. 50 veta, 50 veta, 50 veta dorë, kusë tjetë pinë kafe. I ben mirë e dirama, pinë kafe sa më shumë. Kusë jeti që në atërë ngëri, që thua ti në atërë? Ngëri shmime të dirama, mos bej kabim! Mos bej kabim! Musi s*** dhe njerëzit, musi s*** Bërja kërukës. Bunë e madhe, që unë jam ishë president firme firme. Nuk që të ndarë e mësë jepi kulturi kërët. Jo, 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 gli shmime të zoti krye ministrë. Dhe mësë ishë shetakshë. Do të besi njëzit për të ndërë. Stop, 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 një sekundë që të soni. Quna se nuk ka nevoj për debate. Se për dhe gjëme vëmëndje të je i pari shqiptarë. Dhe më thënë dhe i pari njeri në rruzullin të kësarë. Që i bën thire kërë ministrë të vëndit ta të rristi qmimet. Që i kemi rogën 200 euro. Po kjo nuk është temë për ty, nuk është temë për ty, Ledion, se ti nuk i asë ekonomist, asë të kontabilist. I bëj thire si qytetar dhe ishë president. Qa president dhe jeti tjerë në bëzje, president? Po përse, digjo, një të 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 Quna, kemi për ta zbutu pak situatën që edhe të knajqemi sonte, që darim të lumë do nga kësë studio. Por, a zarojnë, a shumë, dishush ato, ngrishme. Shtë bësh, nuk e... Ngrishme. E kuptoj. Tani, për të zbutu pak situatën, kemi përgatitur një pyetësorë të shpejt për ju të dy. Atëherë, ti le Dione, ha së flaqen meja, po pa qep? Pa qep, se bjego e... Klevis? Driloni, ky, driloni dhe shumë, se nga kujtuaj shoku im, dhe falë është o drilon, përëndim. Ky, turikali, ky e do dhe ndo suflashen, se do këshu, e do këshu. E, kuptë. I mere e qërapeve kërë i heqë? Po, unë se jam i shmëndur, që ti bje e qërapeve. Po, qërapeve bje e rakë qenë. I mere e rëtë? I e djerë në koshtë. Po, se ti, nuk e ndëdu në njerë me qërapeve palara në njerë, në jetë në tënde fare, që streguash me gëmën Letë flasin njerëzit! Një sekundë, se imi të kërë. Imi të kërë... Jo, nuk i ka ka... Rekord vërtet dhe soj, i kam pas një qërame pala. Imi të kërë përësori shpejtë dhe duen përgjigjër të dyën. Nëse të bje cigare në tokë, Levis, e merë prapë? Po, në spit cigare. A, okej. Ledion? Urdo? Nëse të bje cigare fare. E, kuptaj. I fut gishat në hund pa dashën publik? Haroj bëdë në njëherë. Levis? Haroj, Gjinjeshta ime e fundit është që të gjinjim se bashku, të vjedhim se bashku, që kjo popull të dojë sa më shumë. Kjo është vërtet, more, ore, ku ke gjinjur, ku ke... Po le thirje, se nuk është njërës të humbër, kjo që të bësh thirje, apo emision sensibilizues. Po një sekund, për një sekund. Gjinjeshta jote e fundit, Klevis? Gjinjeshta ime e fundit? Po, kur ke gjinjur, se të gjithë ke gjinjim, tashe. Rëzitë gjinjim. Nërë, unë vetëm ngrijem kur ti për shokë shokë, kur ti vi për të b****.
Zbres kur për p***** vetë. Fundi, s'ka më, ka arritur aty ku s'mban më Ledion. Po, duhet një, duhet një përshëndetje fundi pas tek. Do shohim. Ti personi i parë që telefonon në mëngjes, Klevis? Nëna. Okej. Okay. Vesi jot që nuk e dim? S'ka më si vesë. Ti ke ndonjë vesë nuk e dim ne? Vesë nuk kam gjë. Po vesë të gënjesh. Po zgjënjeva mos më smet të mbar. E kuptoj. Vetëm ashtu të mbar. Patjetër se ky po. Tani për Ledion Muçarakun dhe super talentin Klevis Çela nga Vlora kemi dhe një pyetësor seksi, që janë të njëjtat pyetje për të gjithë ftuarit që vinë në këtë program, dhe këtë pyetësori askush nuk kishte patën dot. Por pa mos më përgjigj shkurt, mos kalo nga pyetësori seksi në thirrje politike. Po, Ledion, ta fusë derdha nxjerr bollon. Kështu se, tani pyetja është e njëjtë për të dy. Fillon ti i pari? Fillon ti i pari, pastaj Klevisi. Seks para ushqimit apo ushqim përpara seksit? Është më mirë para ushqimit sepse je më i etur dhe me pak fjalë ka më shumë energji. Seks para ushqimit apo ushqim përpara seksit? Po varet si mund të jetë trupi. E kuptoj. Ledion, seks esull apo seks me substanca narkotike? Jo, seks esull në orën 4 të mëngjesit që në të kohë vjen dhe sigurisht dhe ëmbëlsira që ajo kënaqet dhe be më mbyt e shpirti puç puç tjetër. Un kam mbaruar në për gjithë njerëz që nuk e dinë, un jam diplomuar për nuk jam diplomuar për gazetari, por jam diplomuar për shkenca psikosociale. Klevis, zona jote më ekscituese e trupit ku është? Ne mos i futim në kësaj temë, mos jam kategori. Ka kaluar gjithë eksitohemi diku. Në vesh, në qaf, në bel, në këmbë. Ku eksitohesh keq fare? Okej, Ledion, ti ku e ke zonën tënde më eksituese? Dieta. Ku? Dhe plan posh mjekrës. Ore, zidi duart, turi kalë, qëko si përnë? Gjithmonë, dy plan... Jo, më nuk ka nevojë për gjeste. Po këse e përgjigje është ku? Pjeshkën, Ledion, me sa të kafshuar në baron? Pjeshkën e kafshoj me katër të kafshuara ikëm p***m, saj. Po e atë të kafshoj këj zërës e të breshka në p***. Po me unë të vetë mbar 5 vjetë. Të trosh mua abeti, trosh të ti zërës e të ka sh***. Ti qa kemë për pjata, idhim për qesra, shmëndajnë për vazër me lullë. Ti e o abronta, a pusë të kanë që e bëllon. Ua, ti në të mërë, s'ka putin. Nu, e kuptoj, mos shumë, mos e gjithë do i kështë. Na falem, se e më mirë të prishin apo të prishësh? Më mirë të prishun, atë pëse të prishet ajtë, të kënaqet ajtë, o mos të shumë, jo. E kuptoj, Ledion, mbaj e gojën të mbyllur për 2 minutat e arshme, të lutem, faleminderit. Klevis, planet tua për parës të mbyllur emisionin, cila do t'jen do merësh me TikTok, do thëmë për post filmit të tjera gjëra, do thëmë do vazhdojsh e tosh të lorë. Në bazë gjirimeve këto do vazhdoj stërvitjet. E kuptoj. Në ato mundësit e mija që kanë. E kuptoj. Ti stërvitës në kush... TikTok live këto. Në kush është të pje dhe kjo është... Që unë zhërë vetëm në darë 2-3 ore, këto. Kjo është... Në kanë dhe qa japë aty në TikTok, e këto. Për qeshur. Kemi mesaj për të rinjë për shumë që janë gëgja pasiv, janë dëmbele dhe nuk... Dhe kanë mundësi për të stërvitën palese, për nuk stërvitën, ndërkohë që ti stërvitës në shtëpi? Po, ka lloj-lloj mundësira, shumë, gjë e parë që është të dalësh për vrapë, se s'ka ndonjë gjë. Edhe pa pasur kushte, pa palese, se ky lloj sporti është luks, do mundësi të mëdha. Nuk e shkon çfarë po bëhet, po ngrihet çmimet, çmimi i naftës. Un po flas përgjithësi se unë makinës vetë s'kam pas, dhe s'kam për të pas ndonjëherë. Un jam i drejtë për drejtë, e kupton. Lere çfarë thotë ty Turikali? I thotë aty ngri çmimet, i thotë. Sikur marrin na 2000 euro secilin. Ashtu do kimi let, nuk do ta ndrejsh ti popullin. Ti je një njeri intelektual, po nuk do ta ndrejsh. Ti je figur kandelja vllai. Kështu që unë të falenderoj shumë që ishe sonte në Expuls, uroj sa më shumë suksese deri në gjithmonë këtë program e keni të hapur dhe
Ku mund të ndiqni njerëzit në TikTok se kemi? Çela Klevis, te Çela Klevis. Klevis shihni aty live-et që bën Klevisi, që janë fantastike. Muam ndalin gjithmonë on top në search-in TikTok-ut me personazhe të ndryshëm. Faleminderit që ishe. Faleminderit edhe ti. Thuaj edhe për mua, një familje dhe mbarta bizoti. Shumë faleminderit. Thuaj edhe për Instagramin tim, thuaj për dhe Instagramin tim. Ledion, unë faleminderit. Faleminderit gjithashtu ty që Instagramin. Thuaj edhe Instagramin tim. Ne do shihemi të shumë të tjerë atëherë natën e mirë të bësh. Faleminderit Drilon Orzon, vllai tim. Ciao, natën. Hey!